kërkoheshin pastaj armët të merreshin në mënyra të organizuara, sepse në këtë periudhë që ne flasim, të dy këto grupe ushtarake filluan të merrnin në armë në mënyrë klandestine nga gjithë Europa, nga armët që kishin ngel në Bosnjë, Kroaci. U hapen depot në Shqipëri dhe filluan të blenin armë në Shqipëri në mënyrë klandestine dhe kjo krijoi një të organizim dhe kjo ishte absurde sepse nuk mund të organizoj rezistenca kundër ushtrisë serbe me këtë kategori armësh që bleshin në mënyrë të tillë që ishin edhe armë shumë prej tyre të pa përdorshme. Dhe ne kemi diskutuar pastaj për ta bërë të organizuar. Këtë kemi organizuar një vizitë në Izrael, unë e kam organizuar. Natyrisht vizita ka qenë zyrtare. Kryetari i delegacionit ka qenë ministri i brendshëm i Kosovës, zoti Jonuz Tërstena. Ne na kanë prit autoritetet shtetërore të Izraelit, pra është bërë me jo në mënyrë klandestine ky organizim, por ishte organizim zyrtar. Shteti i Izraelit pranoi që një delegacion i Kosovës, i forcave të armatosura të Kosovës, të vizitonte Izraelin dhe të bisedonin për mundësitë e armatosjes së këtyre forcave. Një nga këshillat e para që morëm nga partnerët ishte kjo. Mundohuni ti pengoni çdo lloj tentative të iranianëve për të futur në luftën në Kosovë. Dhe ka i duash. Iranianët tentuan. Sollën informacion që duam të kontaktojmë me UÇK-n, jo me neve, zyrtarisht ne sishim, ne ishim punën tonë. Dhe u sajua një takim i parë në Stamboll. Dhe atje u ra dakord që le të shohim. Ne komunikuam me partnerët, më thanë, mos u tërhiqni nga bisedimet. Të shohim ku duan dalin, çfarë pretendojnë, çfarë ofrojnë, si qyshte. Është budallëk që në fillim thuash jo s'duam. Erdhën në Tiranë pastaj njerëz më të rëndësishëm. Natyrisht të gjithë ne kishim qartë se ku do përfundonim, gjithë problemi është merrnin vesh çfarë ata ofruan.